Deri tek sheshi Skënderbeu erdhi në këmbë. Kjo pasi veturën e ti personale për të cilën u raportua që qarkullon akoma me targa diplomatike, Gjergj Deda e lanë në shtëpinë e ti. Anipse regjistrimi këtyre targave ka skaduar me 31 dhjetor të vitit të kaluar, ish ambasadori Kosovës në Maqedoninë e Veriut, akoma nuk i ka dërzuar në ambasad. E Deda i tregën kohën se kur të ti dërzoj dhe arsyen pse i kam bajtër ato. Mërna kësa jave që të kam kohë, dhe më thonë, se nuk është kjo kur gjohë urgjente, as nuk përbajnë as një farë rëziku. Unë jam ambasador dhe sa për djenin e opinionit, kur njëherë e ki titullin ambasador me një dekret që më ka dhënë presidenti i nderuar Thaçi, atër i e gjithmonë ambasador. Ditë më parë u raportua se Deda i përkërkohej nga policia Kosovës për shkak të mosdorëzimit të këtyre targave. Këto raportime ky i lidhë sërish me bashkëshortin e presidentes Osmanin, Prindan Sadrion. Ai akuzon këtë të fundit për të gjithë këtë zhurmë mediatike që sipas tij po bëhet për ta dëmtuar. Mënyrë dhunshme e ka morë zyrën, mënyrë dhunshme e ka morë kerën zyrtar, mënyrë dhunshme do një morë tabelat, e sa i zgjatë, une mënoj se nuk do t'i zgjatë shumë, dhe do t'e përgjithsi para drejtësis, për këto trajtime dhe këtë njërë të qasjes në dajmejës. Për deri sa Deda i po konsiderën se këthimi targave diplomatike nuk ka ndonjë urgjens, njësoj nuk po mendojnë edhe njësit e protokollit. Vazhdimi mbajtjes së tyre është faktikisht është një shkelje përveç se të drejtës, po edhe konventave ndërkombëtare, pasi autoriteti i cili i mban më këto targa nuk ka fuqinë e tij as juridike diplomatike. Megjithatë, sipas Avdijajt, rastet kur abuzohet me targa diplomatike në Kosovë janë jo të rralla. Ka pas abuzime ku diplomat të Republikës së Kosovës, cilat kanë qenë të akredituar në vendet të afërta me Kosovën, i kanë marrë dhe i kanë shfrytzuar për një kohë të gjatë targa diplomatike në Republikën e Kosovës dhe në vendet e tjera. Ish ambasadori Dedaj ishte shkarkuar në majtë vitit të kaluar pas propozimit të krye diplomatës Gërvala e me dekret të presidentës Osmani.